Taulant Balla tu mjell pemë me Rakip Sulin pas ku qën, aksion! Aman mër se dhe në ëndërr po na dilni mirë në televizor. Po në pravinën e këtu po çdoni. Dibi dibi dip dip. Shtetet e lali. Dibi dip dap dip dip. Tashi i Taulant i domethënë si si këtu të kena vjell pemë, po vjell dibi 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 si dibi dap dap. Po, po dibi dibi lali, po qysh po normal, normale e punë. Po dibi dibi dibi. Ja, po tashi. Ha, po, sho kipe. Huj, ja, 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 huj, ja, ja. Ke, po, ke, ke, pa, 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 them. Si të bëjmë, të të bëjmë, të të kalojmë, të i kalojmë, deri në i për të një milion pemë, të bëjmë, një milion e gjysmë pemë, të të bëjmë, Po qysh se s'ka parasysh lali. Po qysh, qysh. Ajo aty ka atë dibi dip dap si qysh se se. Po ata ata prishi po kipe se. Stop, mjafton.